Ani, ta filloj nga bishti i rrugës që është presidenti. Për fat keq, Iliri nuk është president. Është shpërdorusi në vazhdimësi i institucionit dhe i rolit të presidentit. E shpërdoron atë institucion dhe atë rol në funksion të ndërmarrjes politike që formalisht, por jo realisht, e drejton e shoqja. Pra, presidenti, po e quajmë se e ka këtë titull, thot çfarë do qoftë që ati i duket se prodhon vota për ndërmarrjen e ti partijake. Dhe ajo që tha Damiani është tipike për të shpjeguar se si Ilir Meta shpërdoron rolin e një institucioni që institucioni i unitetit kombëtar. Kështu është, kështu quhet, kështu e ka kushtetuta, simboli institucioni rojtari i unitetit kombëtar nëpërmjet kushtetutës. Dhe president që të përdori një rrugë, një projekt rruge për të përçar, jo për të bashkuar, duke keq informuar, ky vend nuk ka pasur. E kam thënë më parë dhe përsëris, Ilir Meta ka arritur të pa arritshmen. E ka bërë bujar nishanin dhe duket si Jeffersoni. Do më po të krahasosh, po të nisesh me standardin Ilir Metës, bujar nishani duket si Jeffersoni. Se është ai që është, niveli në New York, si që do thoshin peshkatarët, por krahasim me Ilir Metën është Jeffersoni. Shumë herë më korrekt, më normal. Leskua i Vlorës, i famshmi, ka filluar tani të merret me urën. Ura, ku është ura, ju morën urën, s'ka urë, sepse vazhdojnë mendojnë që ky popull në tërsi, po këta po flasim për Vlorën, këtu ka budallëj që me që urën e mori Edi Rama, do shkojnë të votojnë për Leskon që t'ja u sjelli urën. Unë nuk besoj që të ketë Vlonjat dhe Lab dhe çdo kusht tjetër këtu, që të haj këtë kokër ulliri nga pjata e mezes së Leskos që pira ki edhe del edhe flet për qartë rrugëve. Nuk e besoj unë, në base ka. Me siguri do gjënden dhe disa të tilë, por e sigurt është që ne do bëjmë rrugën, të dyja rrugët, si shta Damiani, këtë me fondin Saudit e kemi zgjidhur, kemi ngrën turpin e presidentit me bukë, kur i thonë, dhe jemi ridrejtuar Sauditve për të ndryshuar një klauzol aty, dhe plot fuqishmërinë tani që pristim nga shkëlqësia e ti, e jep vetë qeveria dhe vazhdon puna. Të dyja këto u zgjidhen. Vlorën nuk e ndalon dot askush. Le të bëjnë çfarë duan. Sa më shumë bëjnë të tilla, unë mendoj aq më shumë do të marrin edhe atë reston, kur i thon, nga zona këtu, sepse kjo zonë ka qenë zona më e diskriminuar